Përshëndetje, studio në pa protokolle, kemi zhvendosur në një tjetër zyrë, pranda jemi në fakt pa protokolle, jemi në zyrën e zëvëndës kryeministrit të Shqipërisë, zotit Arben Ametaj. Zotit Ametaj, faleminderit që pranuat pisnit pa protokolle. Faleminderit ju. Faleminderit. Në fakt, jemi në një vit përvjetor, duhet të them, jemi në dy vite nga ngjarja e rënd e tërmetit të dy viteve më parë, ku për fat të keq humbën jetën 51 persona, por shumë të tjerë mbetën jashtë, mbetën pa shtëpi, mbetën nëpër çadra, mbetën në mëshirë të fatit, por ju në atë kohë u emëruat ministër për rindërtimin. Jemi sot me një bilanc të punëve të kryera në shërbim të qytetarëve, duhet ta them. 26 nëndori i vitit 2019 do ngelet në historinë e Shqipërisë dhe shqiptarëve si një nga ditët më të rënda, më të vështira, më të zeza. Për shkak të atij tërmeti shumë të rënd që siç u referuat dhe ju i mori jetën 51 qytetarëve dhe dëmtoi në masë të madhe shumë familje humbën shtëpit, shumë të tjera u dëmtuan dhe u detyruan të linin shtëpitë e tyre për një kohë shumë të gjatë. Para se të flasim për bilancin, duhet i rikthehem asaj date. Sot po shikoja me vëmendje fotografitë që kishte nxjerrë kryeministri në Facebook-un e tij. Edhe mu rikthyen të gjitha ato emocionet e vështira të që në fakt i përjetuam secili prej nesh edhe këtu. Jam i bindur që çdo njeri nga ne, çdo njeri nga ju, të gjithë shqiptarët, jo thjesht ata që u dëmtuan, po të gjithë ata që e panë edhe atë dëm të madh, ato fatalitete, ato humbje jetësh, sigurisht që kanë përjetuar rënd dhe jam i bindur që do ta mbajnë në kujtes atë moment me atë emocion të jetë negativ, të rënduar edhe atë trishtim që praktikisht influencoi gjithë mendjet, gjithë shpirtrat e shqiptarëve. Që atë ditë qeveria, kryeministri u angazhua qoftë për të dhënë kurajo atë momentin e parë, qoftë për të afruar ndihmë, qoftë për të filluar edhe për të rialokuar gjithë familjet në fillimisht në fakt, nuk ishte vetëm qeveria që u angazhua, ne kemi parë për herë të parë një solidaritet të paparë në Shqipëri, nga Shqipëria, nga jashtëtetit, shqiptarët, serbët, kosovarët, grekët ishin për... E vërtet është, do vija aty, se është shtyllë shumë e rëndësishme e solidaritetit, jo vetëm të Shqipërisë dhe të shqiptarëve, po gjithë bota, më duhet të them, u gjenda aty me ne, në një mënyrë ose në një tjetër, skuadrat e shpëtimit nga Zvicra, nga Italia, nga Polonia, nga Rumania, nga Turqia, nga Anglia, pra që atë moment, gjithë bota ishte me ne. Dhe ju e pat nuk ishim vetëm. Po duhet i kthehem momentit kur filluam të çonim familjet në hotele dhe ai programi bonuse të qirave, po qëse do duhet i referohemi kështu sepse ashtu është, pra pagesa për çdo familje që nuk mund të rritet dot në shtëpinë vet për shkak të dëmtimit. Patur për këtë pjesë ka patur pretendime, do të thënë nga opozita, sepse unë ju e dini, jam gazetare dhe bëj pyetje për gjitha palët dhe për opinionin publik sigurisht për të shërbyer. Pretendime që këto bonuse që raje janë dhënë me mik, më thonë sa. Pretendimet e opozitës. Bonusi që ras do më duhet të ta them, është shumë është pra mbështetja e pabazuar ose pa drejt në këtë këndvështrim duhet ta thoj. Mundet do të është pa drejt që të politizosh një fatkeqësi. Edhe i keni parë qytetarët janë nga gjitha, le të themi, trevat po që banojnë në këto 11 bashki. Po ti ke Koçar, po ti ke Gjirokastrit, po ti ke Tropojan, po ti ke Kuksian, në Tiranë, në Durrës. Ti ke socialist, pra, po ti ke demokrat, po ti ke socialist, po ti ke demokrat, ke të pa angazhuar. Fatkeqësia nuk pyet, nuk ndan edhe nuk pret me thik. Dhe trajtimi, sigurisht që as ka asnjë lloj gjase që të ishte me ngjyrë. Përkundra, janë mbi 15,000 familje sot. 15,000 familje të cilat nuk ka fare lidhje, zero lidhje, as i ka shkuar mendja njeriu se për kë votojnë. Dhe
U bë një program që vazhdon dhe sot, dhe si që referova, janë mbi 15,000 familje sot, që përfitojnë bonus qiraje, dhe vajtë që nga viti 2020 dhe 2021-2022, që familjet që nuk janë këtyre akoma në shtëpi, përfitojnë dhe do të përfitojnë bonus qiraje. Pra janë 15,000 familje që nuk janë këtyre në shtëpi të tyre. 15,000 familje që përfitojnë bonus qiraje, edhe sot. Ndërkohë që procesi i rindërtimit ka ecur me shumë shpejtësi, më duhet ta them që edhe si një program investimesh publike, se në finale në sytë e buxhetit të shtetit është program investimesh publike, pavarësisht se është programi më social dhe më emocional dhe më shpirtëror që mund të bëjë një qeveri, ka ecur me shumë shpejtësi në të gjitha, le të themi, shtyllat e veta. Cilat janë shtyllat? Është pjesa e rindërtimit të gjithë ambienteve arsimore, shkolla, kopshte, qerdhe, sot në shkollë qendra sociale. Në spitalin në Laç, pak të në reportovën e një intervjist që u zhvilluam edhe me banor atje, nuk është funksional edhe pas 2 vitesh. Spitali po vazhdon, është i ndërtuar nga, ose më mirë, po ndërtohet, nga fondet e Bankës Botërore, nga Ministria e Shëndetësisë dhe Çështjeve Sociale, është një riallokim i një fondi të Bankës Botërore, që ishte dhe është kredi, pra nga një kredi që destinohet diku tjetër, u kthye në kredi, pra po spital. Dhe, si që referova shkollave, janë 167 shkolla, 97 prej tyre janë nga buxheti shtetit të financuara, nëse një pjesë shumë e mirë e tyre janë nga donatorët Bashkimi Evropian, me që akordoi një grant 115 milion euro, 75 nga të cilat shkojnë për shkolla, për qerdhe, për qendra sociale, për kopshte, dhe 40 janë për trashëgimin kulturore, një program që tani po fillon pas projekteve të detajuara që ka bërë Ministria e Kulturës. Me godinat e banimit, zoti Ametaj? Me godinat e banimit, si që... Duhet dim, a kemi më qytetarë që janë në qadra, sot pas 2 vitesh, dhe qëfar është bërë për rikëthimin në normalitet? Pra, sa është ndërtuar gjithë se kohë? E drejtë. Sot në qadra janë 157 familje. Vetëm 157 familje. Në qëfar zona është? Në zonat Durrësit? Kryesisht janë në zonën e Durrësit. Kryesisht janë në zonën e Durrësit dhe në pjesën rurale të bashkisë Durrësit. Ndërko janë shpalur 29,000 përfitues nga programi i rindërtimit, programit të rreth 39 prej tyre, 39,000 prej tyre, janë DS1, DS2, DS3, pra që përfitojnë pagesat për DS1, DS2, DS3 që janë dëmtimet të lehta dhe mesatare, dhe 10,000 janë DS4, DS5 që përfitojnë shtëpi në bazë të aktit normativ nr. 9 që ne hartuam për të avancuar programin e rindërtimit. Ndërko, duhet të them që për banesat individuale janë dy njësisbën. Individualet, pra për ato shtëpit privatet, të gjitha privatet do jenë, sigurisht, praktikisht nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit që është një njësi zbatuse, janë 2152 banesa dhe në total sot që kanë janë në proces rindërtimi, kanë përfunduar 1320 banesa individuale, 930 të përfunduara nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe 390 të përfunduara nga Bashkia e Tiranës. Pjesa tjetër, rreth 800 banesash individuale, pritet të përfundojnë në fund të këtij viti nga njësitë zbatuese, pra të dyja, Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe Bashkia e Tiranës. Ndërkohë, për sa i përket pallateve, ne do ndërtojmë, kemi filluar të ndërtojmë, një pjesë e mirë e tyre është në mbarime sipër. Janë 183 pallate, nga të cilat puna ka filluar në 113, aktualisht, pra, dhe janë duke përfunduar aktualisht 23 sot, pra, kanë përfunduar 23 palate, 407 apartamente,
Ndërkohë Bashkia e Tiranës brenda datës 25 dhjetor do të përfundojë rindërtimin e 87 apartamenteve në zonën e re të Sa qytetarë janë futur në këto apartamente? Apo duke llogaritur 407 apartamente që janë. Po, ne llogarisim faktikisht apartamente familje. Në bazë të kurorave dhe të frymëve siç I ndajmë, po janë mbi 1500 vetëm në për apartamente. Që janë futur tashmë në. Po që janë në proces futje sot që flasim. Në dije par dije sot vazhdojnë me deri në 31 dhjetor, deri para Krishtlindjeve tamam. Do jetë një numër shumë I madh familjesh, pra që do futen në shtëpitë tyre. Prandaj dhe vitin tjetër, bonusi që rase shumë I vogël, si shumë, se sa 21 dhe 20, sepse janë akomoduar tashmë në për shtëpi. Kur parashikoni që gjitha familjet e dëmtuara nga tërmeti I dy viteve më parë të akomodohen në shtëpitë e tyre? Po, do jenë, pra shumica e familjeve do jenë brenda Korikut, qeshor Korikut, do të ketë tre lagje të mëdha, të cilat do të vazhdojnë deri në Vjesht, pra do të përfundojnë deri në Vjesht. Një nga lagjet e mëdha është spitala në Durrës, që bëhet me fondin e Abu Dhabit, pra është një grant solidariteti nga princi kurorës të Emiratave të Bashkuara. Pjesa tjetër që do të besojmë mbyllet në Vjesht të vitit tjetër, në Vjeshtën e hershme të vitit tjetër, janë 5 maj dhe kombinati, që janë lagje shumë të mëdha, që praktikisht janë poliqëndra të reja, qoftë 5 maj, qoftë kombinati, besoj që ju e keni parë tashmë 5 maj që ka marrë formën e vetë urbane, kombinati sa po kanë filluar në mos gabohen 5 palate dhe të gjithë shpronësimi, jemi në një fazë shumë të avancuar dhe rekord. Duhet të ndalëm unë. Ju thoni jemi një fazë të avancuar, rekord, të shbërë shumë punë në drejtim të rindërtimit apo dhe akomodimit të qytetarve. Akomodimin I kemi të gjithë akomoduar. Akomodimi për të rikëthyre në banesa, në apartamente dhe ju tha që deri në vjeshtë në vitit arqëm mund të jetë proces deri diku I mbyllur. Mbështetja, paktën edhe në opinionin publik është vendre që ka patur mbështetje projekti I Turk në Laç, Begjet Pacolli në Thuman. Pra, këto janë pjesë e projekteve të përbashkëta, si duhet ta kuptojnë qytetarët këto? Pra, si qytetarët duhet ta kuptojnë? Pra, buxheti I shtetit dhe donatorët financojnë të njëjtin projekt. Begjet Pacolli ka financuar 18 apartamente. Qeveria turke, pra Republika e Turqisë, që ju e keni parë tashmë në Laç, është projekti Toki që I referohemi ne, është 524 apartamente. Për një të vërtetës shumë me infrastrukturë shumë të mirë, sepse I kam përgjithë. Po të shikoni dhe Laçin, po të shikoni Manzën, po të shikoni Thumanën, janë lagje moderne. Pra, gjitha që po ndërtojnë janë me konceptin, si që vendosëm edhe në konferencen e donatorve në 17 shkurt të vitit 2020, që bota të regoj që besonte një qeveri, që ishte afër popullit shqiptarë, u afruan gati 300 milion euro grant, të cilat sigurisht duhet ta qartësoj për të gjithë shqiptarët, janë fonde të cilat lëvrohen nga vetë donatorët, prokurohen nga vetë donatorët, ndërtohen nga kompani që zgjidhen nga donatorët. Nëse buxheti I shtetit po shkon dal nga dal me gjithë vitin tjetër dhe me potencialisht dhe me pagesat përfundimtare të gjatë vitit 2023, po shkon në nivele gati 700 milion dolar. Pra, buxheti I shtetit do harxhoj midis 700 dhe 750 milion dolar, pra vetëm buxheti I shtetit. Për rindërtimin dhe për ato që ka ndonë? Për rindërtimin, për programin e rindërtimit. Shkolla, pagesa, cash, grante, rindërtim njësish individuale, rindërtim palatesh dhe infrastruktur publike. Me gjitha të zotja Metaj, duhet të thanë që sigurisht në politikë ka qeveri, po ka edhe opozitë dhe në vazhdimësi, në artikulimet publike edhe të opozitës, kanë drejtuar gishtin drejt jusht për mënyrën se si janë bërë tendrat, mënyrën se si janë ndjekur procedurat, për rindërtimin, për afatet, pretendime për korupcion. Keni një përgjigje për këto pretendime të opozitës të cilët nuk besoj që I dëgjoni për herë pare dhe nga
kjo që po e them. Jo, do me thënë, i kam dëgjuar shpesh, por shumë minore janë, faktikisht. Janë, unë e kam, kuptoj, nuk e mirë kuptoj, e kuptoj opozitën që në gjithë betejnë që bënë, diku legjitimet, diku të pabazuar, sigurisht që tentojnë të hedhin baltë mi procese. Ky është proces që s'kan mundur do të hedhin baltë, është procesi më shpejt dhe më transparent që ka bërë qeveria shqiptare, dhe ja t'ju jap një shifër që të kuptohet nga qytetarët. Janë 400 milion, 400 kompani që kanë marrë pjesë në procedurat në programin e rindërtimit, që nga projektuesit edhe deri tek zbatuesit. Pra ka patur një konkurrencë të madhe. Pra ka pas një konkurrencë shumë të madhe edhe një veti tjetër, që e kishim të fiksuar që momentin e parë, që nuk do bëjmë lotet të mëdha që një kompani të marri 20, 30, 40 milion dollar, por i ndam në 2, në 3, në 5, në deri maksimumi, pra në 7-8 milion, në mënyrë që të furnizohen gjitha kompanit me punë, të afrohen të ketë punësim shumë të gjerë, të bëhen shumë më shpejt, të jenë shumë më transparente, dhe na rezultoi e sakt si strategji. Një strategji që ndoshta i shumë, se sigurisht prandaj është intervistë dhe ju ndërpres zotia. S'ka problem fare. Një strategji që ndoshta i shërbeu edhe një fushate elektorale që ju patët në përballjen e 25 prillit. Pra, a u përdor gjithë kjo investim qeverisë për rindërtimin dhe absolutisht, për akomodimin e qytetarëve? Absolutisht. Unë e mirë kuptoj pyetjen tuaj. Po nuk ka lidhje fare, procesi i rindërtimit s'ka lidhje fare me fushatën elektorale. S'ka lidhje fare. Po të shohësh. Jo, në artikulimet publike ne kemi rindërtuar, ne po ndërtojmë, ne i përmbështesim qytetarët, është një. Po patjetër, se kjo është praktikisht është puna. Ti përgjigjemi qytetarëve. Është puna jon. Pra fatkeqësisht bien, ato bien nga Zoti. Nuk është se i komandojmë dot ne. Ne nuk e dim a bie as bie tërmet e kur do bie. Sigurisht është. Ne nuk dim kur ka zjarr, ne nuk dim kur ka përmbytje, sigurisht që fatkeqësisht ndodhin jo për shkak të njeriut, ama mënyra se si ne reagojmë dhe një fatkeqësie është, le të themi, në themel të përgjegjshmërisë ose të papërgjegjshmërisë nëse do të një qeverie. Çka ka ndodhur me tërmetin është e paprecedent. E paprecedent edhe për te kufive tan. Edhe me vende. Italia për shumë vite nuk mundi ndërtuar. Po, jo vetëm Italia. Po shikoni dhe Turqinë që ndërton me shumë shpejtësi. Ne jemi baraz në shpejtësi me ta, por ka dhe një diferencë. Në respekt të asaj që bëjnë vendet. Nuk po bëjmë krahasime për të thënë që ne e bëjmë mirë ata e bëjnë keq. Jo. Nuk jemi si Gjermania. Ne po themi që ne po bëjmë gjën e dur me shpejtësi rekord, me transparencë të plot dhe po ndërtojmë falas. Falas. Në Turqi, praktikisht, janë me kredi të buta. Pra, jo e gjithë shuma e shpisë mund jetë kredi, gjysma nga shteti, gjysma nga vetë qytetarët, ose 25% nga shteti, 75% nga qytetarët. Këtu jemi duke folur 100% nga buxheti shtetit. Po ju them, po shkon programi i rindërtimit në 3 vite, 750 milion dolar. Dhe personalisht unë jam shumë i lumtur dhe krenar që jemi në këtë pikë sot. Dua ta ndaj me ju që momentin që mora detyrën ishte një moment shumë i vështirë. Për 1 milion arsye, që nga momenti që financat e shtetit do duhet të kalibroheshin për të shërbyer programit të rindërtimit, për të kryer. Edhe për shkak të asaj që ndodhi më vonë, pandemia. Do ta shtoja, ndërkohë që ne po bënim këtë, pandemia bëri të veten edhe e shkatroi ekonominë shqiptare, botërore, s'kam nevojë t'ja u them se besoj jeni të shumë thellësisht të mirë informuar. E me gjitha të, ja dolem. Dhe hidhni poshtë pretendimet për korupcion apo gjëlloj? Zero. Dhe mënë, të gjitha njësit shpenzuse, të gjitha njësit zbatuse, pra Fondi Shqiptar i Zhvillimit, Bashkia e Tiranës, apo bashkitë të tjera, apo njësit zbatuse të projektimit, kanë bërë procedura model,
A dini juve se njësit individuale janë sot, janë në çmime gati afër kostos. Pyetini, vendosini mikrofonin bizneseve. A dini juve se bëm një debat shumë interesant, po shumë interesant edhe në parlament. E dini juve kur na akuzuan se akuzat janë hidh akuza në erë, po pastaj shifrat janë kokforte. Tek shifrat, shifrat marrin dulin me këmbë në tokë në realitet. E dini se sa është metri katror i shkollave? 45 deri në 47 mijë lekë metri katror. E dini sa ka Bashkimi Evropian? 66 deri në 67 mijë lekë. Pra, po ta mbani mend, kryetari i opozitës në parlament tha të kundërtën, kur ne nxorëm shifrat, dhe shifrat janë zyrtare. Në fakt, zoti Ametaj, duhet të thënë që ju jeni komodë në punën tuaj, sepse keni një opozitë përçarë dhe bëni s'kam punën dhe që nuk... bëni ndoshta projektit dhe projektit jo, maxhorancës. Jo, jo, s'kam, nuk ka komoditet në punë. Në këtë punë, sigurisht që qytetarët mund të kenë diku perceptim të mirë, diku shumë të mirë, diku jo dhe ajtë të mirë për punët e qeverisë, është në liri dhe në të drejtë të tyre, por punët janë të prekshme. Nuk kemi lidhje fare me opozitën, opozita ka punën e vetë. Opozita bën punën e vetë, e bën mirë, e bën keqë, e bën raport me punën dhe me qytetarët, me punën, me përgjegjësinë e vetë me qytetarët. Ne kemi përgjegjësinë tonë. Dhe nuk ka komoditet në këtë punë. Komoditet, të kesh komoditet ndërkohë që ka qytetari jashtë, nuk bën vaki, po flas me jargon, nuk është e mundur. Nuk është e mundur. Ametaj, tha që deri në vjeshtën e vitit të ardhshëm do të akomodohen qytetarët. Buxheti që ju keni vënë në dispozicion për të mbyllur gjithë këtë proces vetëm për vitin tjetër, a është i mjaftueshëm për që ju t'jeni pra, komod? Pra, t'ja undajnë në vite. Edhe do duaj jo, që të... Jo, e kam për vitin e ardhshëm, sepse në vite... Okay. Janë akumulative. Mm-hmm. Pra, viti kaluar kishte 18. Mm-hmm. Ky vit do ketë 28 plus 5 ose plus 6. Pra, mm-hmm. do shkojmë gati 32 ose 33. Do me dhënë, do ka përcenjë. Në varsi të mundësive të aktit normativ të fundit që do bëjmë. Mund t'jen 4 për rindërtimin, mund t'jen 5 miliard, pra mund t'jen 20 milion dolar, mund t'jen 50 milion dolar, mund t'jen 60 milion dolar. Akoma, po e kalibrojmë. Po shqyrta. Po, e do vej gati 320, 330 apo 340 milion dolar. Mm-hmm. Do vej këtë vit. Vitin tjetër është programuar 20 miliard apo 200 milion dolar. Dhe pagesët e fundit, që mund të jenë, le të themi, diku tek 10 miliard lek, do jenë, 23 janë pagesët e fundit, pasi janë kolauduar të gjitha ndërtesat. Se është edhe proces verifikimi, kolaudimi edhe garancie. Më kupton? Kështu që nuk kemi probleme fare me përsa i përket planifikimit të fondeve dhe fondeve. Çdo gjë është në vendin e dur, në sasinë e dur edhe në le të themi në pritshmëri që ju keni. Nuk kemi asnjë problem fare faktikisht. Dakor. Atëherë besoj që edhe unë edhe opinioni publik do të jetë i qartë në ato që thatë dhe artikuluat në lidhje me rindërtimin. Një pyetje të fundit, ju keni qenë shumë kohë ministri i financave, në fakt gjithmonë kur ju drejtohemi dukem sikur po flasim me ministrin e financave, sot jeni zëvendës kryeministër. Është kaluar buxheti, keni një peng që ose diçka me rak që nuk mundet të kalonit në buxhetin për vitin e ardhshëm të shqiptarëve, se është arka e shtetit. Sepse kemi parasysh, kemi protestat e fermerve që u bën një ditë më parë për para parlamentit, kemi rritin e çmimeve të produkteve, kemi nafta, produktet e tjera, gjitha që në ditë të fundi dhe muaj në fundit, sidomos janë bërë pjese edhe debateve publike. Është gjitha me e natyrshme që kur bëhet buxhetit këtë debate, është, le temi, kuadri, është pasqyra, ku një qeveri praktikisht reflekton të gjitha ambicjet, të gjithë reformat dhe të gjitha aksionet e vete dhe politikat e vete. Por ambicjet që ka një qeveri, apo ky kryeministër, që ju tashmë e nuk kam mund nevojë të them që është realisht i përfshirë në çdo lloj procesi të dhe detajuar të qeverisjes, me rindërtimin, po ja u them, me rindërtimin merret çdo ditë. Çdo ditë me digitalizimin, merret çdo ditë me infrastrukturën, me çdo ditë. Realisht, nuk është klishe politike.
nuk është klishe politike, me energjinë. Pra ndjek ha pasapi çdo. Me energjinë kemi pasur një orë gjysmë të takim dje, vet, për të kuptuar deri në detaje ç'a ndodh, ç'a politike, jo thjesht çmimi, jo thjesht çmimi. Nuk diskutohet çmimi. Sigurisht po, qytetarët ju keni thënë që zor rritet, po rritet te kompanitë mëdha dhe afektohet besoj edhe te qytetarët. Kjo duhet të sqaruar dhe problemi. Mos ti ngatrojmë gjërat. Jo, qytetarët dhe biznesi vogël nuk do t'ju rritet çmimi. Nuk do t'ju rritet çmimi. E dini ç'a ka ndodhur në Spanjë, Itali edhe gjetk. E kam ndjekur. Ju është rritur qytetarëve me nga 40% çmimi energjisë. Këto qytetarëve shqiptarë do të rritet zero. Biznesit vogël zero. Kështu që ky është një diskutim më vete për energjinë. Pra po i referojmë buxhetit të vitit 2022. Është realisht buxheti më i madh, jo në kuptimin nominal, po edhe në kuptimin e ambicies. Ka disa kryefjalë shumë të rëndësishme. Digitalizimi është një nga kryefjalët. Digitalizimi shkon në funksion të asaj që ne themi Shqipëria 2030 të jetë një shoqëri e teknologjisë së informacionit. Se kur diskutojmë, ka një diskutim shumë interesant të denjë, të vlefshëm. Sa është paga mesatare, sa është paga minimale, çfarë industrish punojmë? Ku e shohim vendin në 10 vite? Ku e shohim? E shohim vendin me një le të themi ekonomi të zhvilluar kur vlera e shtuar të jetë më e madhe për familjet shqiptare, për fëmijët shqiptar e para, e dyta, fëmijët shqiptar ku do garojnë? Do garojnë vetëm në Tiranë? Do garojnë vetëm në Durrës? Do garojnë vetëm në Korçë? Vetëm në Tropoj? Vetëm në Konispol? Vetëm në Saran? Vetëm në Vlorë? Apo do garojnë globalisht, okay. Dhe që të garojnë globalisht, duhet të jenë të aftë që të përballojnë konkurencën. Si me ekonomi që pa aftësi të reja, jo dot. Që do të thotë që gjithë teknologjia e informacionit si koncept, digitalizimi, pasaj si aksion, janë në themel të kësaj për të përgatitur Shqipërinë, ekonominë dhe brezin e ri dhe të ardhshëm për konkurencën ekonomike jo thjesht brenda Shqipërisë. Kryefjala e dytë janë infrastruktura kritike. Infrastruktura kritike, tuneli Llogaras, unë e përmend tunelin Llogaras gjithkohës. Tuneli Llogaras nuk është thjesht një investim publik, është një nyje vertebrale që bashkon dy pjesë të Shqipërisë. Pra, ajo pjesa e rivjerës shqiptare bëhet bashkë me gjithë pjesën urbane dhe merr vlerë të re. Unazë e Tiranës, ankohemi në natyrshëm për trafikun si qytetar. Çdo ditë, unë njërë pra, po. Po, gjë janë më normale, botë, po të mos janë koshe, i bje që o, ti jesë në gjithë kosë me këmbë, por, pse, do unë nazëm, pyetja qytetarëve është e natyrshme, ose si ka mundësi që e ka nisur para 15 vitesh dhe s'ka mbaruar akoma. E pra, kjo pjesë e infrastrukturës okay. kritike mbaron. Për të vazhdojmë, se më pyete, Hekurudha, Rrugë e Arbrit, Hekurudha në Shqipërisë kemi parë, zotë Ametaj. Tani fillon Tiranë Durrës. Tani fillon Tiranë Rinas Durrës. Okej. Më në fund. Edhe kemi dhe ambicien që e shprehu të dy kryeministrat, edhe kryeministri Rama, edhe Kurti për Hekurudhën me Prishtinën, me Kosovën. Ajo ka një punë shumë të gjatë sigurisht, duhet të fillojë fizibiliteti, projekti, për gjizbatimi dhe tjera e tjera. Ajo do, është një periud goxha më afat gjatë. Po flasë për kryefjallën tjetër, kryefjallën tjetër e buxhetit është paketa për familjen. Që nga vizita e syve për fëmijët dherë në 14 vjeç, deri të rritja e pagesë për punësis. Të mos flasim shëndetësin falas, zotë Jamedaj, se shëndetësi falas. Shëndetësi falas, po pa tjetër që shëndetësi falas. Deri dje, pa tjetër, shëndetësi falas, shëndetësi falas është dinamik, është proces. Nuk është gdhijemi sot, hapim dritën edhe është shëndetësia falas. Nuk diskutohet. E dini që, edhe do të thotë që si pozitive, që ne kemi sigurimet shëndetësore shoqërore, i kemi gati më të ultat në shumë, edhe në Europë. Më të ultat. Dhe sistemi financohet nga taksimi përgjithshëm, pa tjetër, por ama, kur shkona i dializës, nuk paguan më si paguan të dikur. E të tjera, e të tjera. Pra, mora tre kryefjalë. Pra jeni optimist me këtë buxhet që jam optimist sigurisht, sigurisht që do të arrini objektivat që ju keni të paktën për vitin e ardhshëm si qeveri. Patjetër, nuk po e bëj rroz situatën. Dhe si do ta mbani nën kontroll buxhetin shumë shkurt? Borxhin publik, sorry. Borxhi publik fillon dhe ulet që nga viti që vjen, sepse fillojmë fazën e konsolidimit fiskal, të uljes së deficitit dhe të borxhit në vazhdimsi për ta çuar deri aty ku kemi objektiv, në 60. Besoj që keni parë që
tregu kapitaleve na testoi edhe na trajtoi me dinjitet, ashtu siç e meritonin, me morëm 650 milion euro me në interes 3.75 dhe me kupon 3.5, që është rekord, ndërkohë që ne jemi detyruar të zgjerohemi gjatë pandemisë dhe tërmetit. Dhe jemi zgjeruar me kujdes, me maturi dhe me përgjegjshmëri. Dhe tani pra, vitin e ardhëm fillon konsolidimi fiskal. Patjetër. Unë falenderoj zotë Ametaj për këtë intervistë, për kohën që patët dhe që ndatë informacionet edhe për publikun, qoftë edhe ata të prekurit në tërmeti i dy viteve më parë që të paktën i qetësuat. Faleminderit. Faleminderit edhe si mesazh për gjithë familjet që janë dëmtuar. Nuk po pushojmë asnjë ditë që ta përshpejtojmë për të gjithë, për secilin, nga ata që janë dëmtuar, kthimin në shtëpi më të mira, më të bukura, më të forta. Në normalitet, në fund. Në normalitet. Faleminderit. Ishim me zëvendës kryeministin Erben Ahmetaj, kemi folur pa protokoll për një ngjarje që ka tronditur opinionin publik dy vite më parë, por pasojat kanë qenë të rënda, qoftë në jetë njerëzish apo edhe për jetën që ata e patën në dy vite për t'u ambientuar dhe për t'u akomoduar në shtëpitë e tyre. Optimist është zëvendës kryeministri, urojmë që këto problemet mos jenë më për shqiptarët në muajt e ardhshëm. Bashkë që jemi pas pak.